dorë me lamin nuk vjen me si kjo dorë. Ore ka vlar, po të besh një 50 e këshu dhe një këshu, 100 bet? Bet 100? Unë se di bre me lamin unë në muroj këshu. Marë to i them kam 150 ka këtu edhe i them tu kam 150. O sa mire ke, ja këtu sa janë, ja ti shikojun. Ta një kumë të dhomë se kërqarat ka lek. Se din të numërojnë. Të kella. U ku e pella. Ha qa ma qoku që je. Po ti ku e peti, di kë. Ku e pashun? Ha, ata me një sy janë snajpera. Ke një ftuar policin? Ke një ftuar policin? Futbolikën në qesë s'më fshiesh vetë, po se... Po e mos e fshi vetë, po... Ik shiko kushash, ik shiko kushash. Shpet kushash, po ti brenda. Na ka drastuar, thua? Nuk të ka gjë! Po pishi për jashta! Abu, abu! Shiu sa teme ke pështyrë syrin magjik! Shiko një robin. Kam fikur dritën. Në kam fikur dritën. Në kësë sy e peti mo. Ku shashara? E, ka po papi për të jam dajua. Ipë do vite dajua, mo qarë thua. Ku shë dajua, reka? Po dajua, ti mo, më tha lefteria do vite dajua. Apo të jenë dajua, se... Po qarë duha të vidajua? Po ta një që ti dajare! Ikë mos e se një për të fytyre se kam para s'njerë, tur për ndirë se kam para s'njerë. Hajde ma fut... Dajo? Jo, dajo! Hajde, dajo, hajde! Hajde, dajo, hajde! Daja? Daja. Daja qika sigur hap varre! Po që keni këto palate bre, ka po me këto shkallë, që na umor frima bre? Po me shkallë i peti jo? Jo! Po me rjo ashensorin! Që shkjo? Ua? Êshtë një që të ndimon, shtip buton kënë të shpi e lartë, ta? Të me ndimon ja i mua? E? Unë që kam shtri dorë njeri u të rjetën, po ja shtri kam dorë në ashensorit, lejna o rati. Qështë të kamo? Mirjo, me shëndet, Miro, Miro, hemo ka po, hemo të këtë qëndajua, Mirje, a të këtë qëndajua, të këtë qëndajua ti. Hemo lëvis, he, hemo klenqo, hemo lëvis një qikë që e përë kësë më të rëzi, hemo lëvis një qikë, mirë të kamo. O, falë, falë, falë. Hemo të nao që syrë në keqë, po, he. No! Që jam të? Lokum ka të, se kemi ardhë në spio! Oje, ka plan. Më thuaj. Na kësën që je nga qyteti Korqës, tani nga që fshati humbur jere ka plan. He? U që daje? U që daje, u që daje? E, ka po po që kemi jo? I që mi. Ta që këtë ndjano? Po, që këtë. Gatë kemi jo? Unë jam me Lamin Berati nga Las Vegas. I kujtë jenë Las Vegas o? I Laminat Beratit. Po ty nga të kemja? Unë jam Hekurani Kurisa nga Hungaria. Po e ke shpi në Hungaria? Sa hynë Hungari majta? E, dit, e, dit, e. Unë sa daje, u. Po të kemja, mirë ke një qeno? I, që kemi për të bërë të daje ka të mirë? Mirë, mirë. Me punë, mirë, ke filluar puna? Punë? E, a? A ku ka punë e bre daje, është dobet shumë, s'kemi punë. Pa punë, pa punë. Po ti, pa punë, ja? Pa punë, pa punë. Hajde që këne daje ku ati. Urdhë. O dajo! A dajo, ta shi lere dajon? Jo, o dajo, ku vete e kështu? Ullu bre dajo, ullu! Jo, bre, ullu titke! Ullu, o dajo, qke... Po si pa punë, bre, ka punë? Po pa punë, ta shi... Po që u kështu dhe ta shqysh jetën tia? Po që justifikoj që s'ka punë, bre? Po mblinë o mendjen! Po ke dalë ke kërkuar ti që s'ke gjetur puna! Po shpiti, bre, të dalë të kërkosh puna ti! Po i bere lefterin qysëm njeri, bre! Po ma shka tove, motrash! Po ver Unë nuk pashgje. O që daje? O, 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 dajo, dajo. Jo, jo, ngriju këtu, ngriju këtu. Edhe mdith muskat,
Filo puna. Ulo, ulo, ulo. I mbledhën mushka të mbif kallabellek. Ulo, pa të se të dajua. Ulo, edhe të gjok tu. Se puna është sënder. Ua. Maskara. Ore, mos është daja i ekurit kjo më dhe zdim gjemë. Dhe nam... Edhe kjo pështy ka për koktime. O, ti në punja? Po, jam pun, shpi. Si në puna? Shem. Po. Po. Do t'u gjeju në punë të treve juve. Do t'u fusu në punë të treve juve. Atë keqë se zdi që... Do punoni me muare. Pa, pa, pa. Kam parcelën ti me unë. Pa si? Qaberi, tha the. U ka pa? Ka plan. Shumë i fshirt në dole ka plan. Da jo, me qa është parcela e mbjellëra? Me mollë. Me mollë? Me mollë, me mollë, me mollë ka me datë ka. Do vini atje të vini mollët. Edhe gjëni këtu, me gjenim sokët e nipqes. Nga 4.000 leka në ditë do të paguaj. 4.000 leka? Oh, e, 4.000 kështë 2.000 shko. Ose 4.000 shka, si ti duesh. O, oh, kështë? Jo. Po në alert dhe mendojmë në qikë. Qartë të mendojmë, do vini të punoni atje, pika. Jo, a mund e mund punoj 6 metorë se dua 8.000 lek? Dakor, dakor. Atje do punoni edhe do vini t'i vilni. Dakor të? Më fani, si se do t'i vilni apo do t'i vilni? Po mirë, vre, unë të marë në punë. Të paguaj ajtë sa s'ta ka pritur në njerë mendja në jetë që do marët. Dakor! Dhe ti të... Do jepës në majtë të pejmës... Qa do bej kjo? Kjo do jepë në majtë të pejmës dhe do vjeli molkat. Vra! I asë ka shanse. Se? Unë po të hipa për të vjeli në majtë pejmës, gjysmën e pejmës të vjeli, se këtej nuk sho. E o mirë, e bejmë që, ti do rishë poshë të presësh monka, do i përsti ti vjelës lakë. Uno! E o në majtë të pëmës ka, po të qiderit. Jo, bre, po ka friklatë të sitë, që ne unë që ti i për pëmë. Qa kjo? Pasaj, me ekurin, me... E, ku, qa ta marrë këta, he? Të mere në vaditja, po së të be parcela 4 fishme e marrë. Në vaditja, bre, dakor, ti në majtë të pëmës do vjelës atje, lere ka, po të që. O mirë të mendojmë qik se që ka shqipër shumë e madhe, 4.000 leka me lamin. 4.000 leka të keqen dajua, sa kreqishe e madhe, edhe bëmë një qik burë, e më përpër e kështu si klenqo, po si os në doli një burë në fizbe, ta kishim një djallë këtë krenohë, që imbre ta që, e bre ka po lëviz një qik, një fizbe të bërë. Qërë të bërë, qërë të bërë. Po bëmë një qik i fort, bëmë, po të zemë të që. Kafe? E, o në nëzita që në erë me kafe qëkë. Kushtë të shikon në kafe me këtë të oqë i vizën. Dë gjo, kafe turke për shpjet. Jo, bre, duan në lokali, unë qërë me të shkotonë. Në lokali, po në zdi rrugët e Tiranës, bre, se të kësha ndire, nuk u di. Ti do visha? Unë? E, o. Unë jam nga Las Vegas i ku di unë nga rrugët. Po ti do visha? Unë vetëm stacion e autobuzit ti. E, tu bepësha, këte më zuaj. Do vish me mua në stacion të autobuzit të më shpjes në i vend, do blim të afarera për parcelën. Se të gjono, një javë këtu e këtë dajo. Një javë këtu dajo. Dhe gjoni këtu. O, u bëj njërës ju të treve uno këtu me dek shpitin e shpin tuaj. Da fata, ajde, ajde me dajo. Zire dajo, zire dajo, se a ka puta dajës, zire dajo të thash. Nuk e si më, që shkëtajo. Unë s'kam daj. E mirë që të co, që të bëjmë? Nuk bëjmë, ri urtë ashe. Tani, fillo dhe nëmëro parat, ndërko, unë po të bëjmë pjatën gati. Hajde! E, unë dojmë nëmë. Klikoni këtu për t'i partë gjitha video dhe Portokallis. You're the best.